Nuk ia doli. Që atëherë, Asllani është parë me sy kritik dhe tani ndodh shpesh që të fajësohet edhe në rastet kur luan mirë, si në derbin e fundit Inter Milan, atje ku Asllani luajti nga minuta e parë. Sipas Sofascore, Asllani ishte lojtari i tretë më i mirë te Interi kundër Milanit, duke marrë notën 7. Ndërkohë për të vendosur duart në kokë, ishte vlerësimi i bërë nga La Gazzetta dello Sport. Media më e madhe në Itali i vendosi shqiptarit notën 4. Sa për sqarim, notat e bëra nga Sofascore nuk janë më idealet e mundshme, pasi ato bazohen në statistika dhe jo në gjithë performancën. Pra, nëse një mesfushor ofensiv kthehet mbrapa dhe bën pasime vetëm me portierin apo mbrojtësat, vlerësohet me notë të lartë për pasimet e sakta, por nuk merr vlerësim për detyrën e tij kryesore, ndihmën në sulm dhe krijimin e rasteve të pastra. Por është e pamundur që një lojtar, qoftë edhe me statistika, të marrë një notë 7 dhe në bazë të një vlerësimi gazetaresk, ku shikohen më shumë detaje, të marrë notën 4. Nga nota 7 në notën 4 ka një diferencë të madhe dhe kjo tregon shumë qasjen e italianëve karshi shqiptarit. Madje ishte edhe vetë trajneri i Milanit, Conceição, i cili tregoi planin e tij të lojës pas ndeshjes. "Pulisic ka sakrifikuar veten për ekipin, luajti shumë mirë, ne duhet të balanconim korridorin e qendrës. Pulisic dhe Jovic ishin të rëndësishëm për të mbuluar Christian Asllanin. Pulisic ka vrapuar shumë", tha Conceição. Por media italiane nuk e përmendi as këtë deklaratë apo lëvizje taktike të trajnerit të Milanit, pra faktin që Asllani sa herë kapte topin kishte presionin e Pulisic dhe të Jovic afër vetes, ndryshe nga të tjerët që kishin pak më shumë lirshmëri. Të pafundme ishin kritika nga gazetarët italianë, që thonë se me Asllanin Interi ka luajtur me një lojtar më pak, por zëri ndryshe në Itali ishte gazetari Maurizio Pistocchi. Madje ky i fundit foli pikërisht në lidhje me këtë çështje, duke mos e kuptuar as vetë gjithë këtë mungesë respekti ndaj Asllanit në Itali. "E kam parë dhe e kam riparë shumë herë ndeshjen Inter Milan. Jam i shokuar se si Asllani u vlerësua dhe u poshtërua nga La Gazzetta dello Sport, kur në mendimin tim modest ishte mes lojtarëve më të mirë te Interi." Ky mendim i modest konfirmohet edhe nga analiza e Sofascorit, e cila e ka analizuar ndeshjen dhe i dha Asllanit notën 7, ndër më të mirët, pas Bisseck me notën 7.4 dhe Lautaro me notën 7.2. Mendoj se tani është koha që të merren pak parasysh edhe këto vlerësime, vlerësime të cilat përdorin statistika shumë të qarta. Numrat nuk mund të vendosen kurrë në diskutim, ato nuk gabojnë, ndërsa mendimet po, vendosen gjithmonë në diskutim, tha gazetari italian, duke mbrojtur Asllanin dhe duke dalë hapur kundër vlerësimit të bërë nga La Gazzetta dello Sport.